Shojmë edhe dimensionin ligjor e juridik të kësaj çështje kaq të ndjeshme të diskutuar orët e fundit me avokat Jordan Dacin, i cili na bashkohet në studion e ditarit për të na sqaruar pak më shumë me gjuhën e neneve edhe kushtetutës. Mirëmëngjes, mirë se vini avokat. Mirë se u gjeta. Ishtë qetësuar edhe ju individualisht, jo vetëm si avokat për përdorimin e dhënave, e gjetët vetëm? Sigurisht çdo shqiptar duhet të jetë i shqetësuar sepse dhënat e tij kanë dalë sheshit dhe mund të përdoren për krim kompjuterik, mund të përdoren për mashtrime, mund të përdoren për falsifikime. Mund të përdoren për tjetërsime titujsh, diplomash, certifikata pronësie, me radhë. Mund të përdoren për të hapur llogari bankare në emër të tyre, për të bërë transakcione. Pra, janë të gjitha të dhënat të cilat kanë... Ato janë dhënat tona, nuk kemi më për te asajt dhënë, kanë ngelë vetëm ADN-ja, pa na u marë, se dhe gjumë të gishtave rrezik mund t'jenë marë. Se këto databazet shtetërore kanë dhe gjumë të gishtave. Nuk e njohim databazën e detajuar, dim vetëm të dhënat bazike. Shpresojmë që gjumë të gishtave të mos jetë marë, kjo për arsye se me qenë se tani futet votimi elektronik, mund të hynë punë dhe gjumë të gishtave, që është pjesë e identifikimit elektronik. Nëse janë marë dhe gjumë të gishtave, pastaj këtu duhet të kapim edhe të bëjmë një revolucion tamam, sepse këtu shteti më nuk ekziston. Dhe sinqerisht pastaj njerëzit duhet të mbrojnë dhënat e veta me duart e veta. Nuk ka mënyrë tjetër. Avokatun e thash se ju do të flisni me gjuhën e kushtetutës Republikës edhe po, të neneve. Po kjo është me kushtetutën. Ndaj në njohjen time amatore është një nen 35-a në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë që mbron të dhënat tona dhe përkon me rastin e fjalë. A është vetëm ky dhe macitoni në tërësi? Ka shumë nene të tjera, por shumë ka nene që ndalojnë përfshirjen e ushtrisë dhe policisë në aktivitete politike. Ndërkohë një pjesë e patronazhisteve, sipas një informacioni dhënë nga një analize që kishte bërë Birn dhe disa burime të tjera, kanë rezultuar që janë ushtarak efektiv ose punonjës policie efektiv, apo punonjës të cilët kanë aksesuar edhe sistemin Teams të policisë, pra, apo punonjës të tatimeve, punonjës doganave, madje edhe punonjës të vet akshes. Pra, le themi që pretendohet se në radhët e patronazhistëve ka nga strukturat e policisë dhe ushtrisë së Shqipërisë. Po, po ka, janë identifikuar edhe si pas një nen që përkon me një shkelje. Normalisht kushtetuta ndalon përfshirjen e ushtrisë dhe ushtarakëve, përfshirjen dhe policisë në aktivitete politike. Këto sepse ato janë shërbim të gjithë njerëzve dhe forcave politike. Nga ana tjetër mos harrojmë që për mendimin tim këtu është bërë gjitha në funksion të një krimi elektoral, pra kemi të bëjmë një krim të mirëfillt me qëllime elektorale të mirëfillta për të krijuar përparësi një force politike dhe sigurisht të përfshin kryen e njësër veprash penale duke filluar nga shpërdejimi detyrës, nga ata që kanë të drejten e administrimit dhe nxjerrjes administrimit dhe rujtjes të dhënave, tek publikimit dhënave personale, tek format të tjera shkelje e privatësisë, por në thelb, përves këtyre, për mendimin tim, kemi të bëjmë edhe një formë posaçme të bashkëpunimit, sepse mund të themi që janë të gjitha në bashkëpunim dhe deri në formën e një grupi struktural kriminal. Pra, ka një zinxhir shkeljesh të cilat përkojnë me disa kategori ose struktura që janë të përfshira në dhënjen këtu, e marrjen e përdorimin e dhënave. Këtu janë përfshirë të gjithë institucionet pa përjashtim. Sepse institucionet që kanë dhëna nga ne, janë tatimet, është akshe që përfshin gjithë databazet që kryqëzohen dhe databazet e tjera, janë sigurime shoqërore, janë policia që ka disa databaze, po sa qesh dhe policia kufitare ka database, po që japin e marrin në server, pra kryqëzohen informacionet. Policia vetë ka burimet të tjera informacioni, shërbimi informativi dhe imagino. Ne jemi vetëmi vend në botë ku ne kthehemi sa edhe grotesk në një farë mënyrë që sharak, sepse imagino dhe shefi shërbimit informativ kombëtar ka një patronazhist. Pra është i markuar në thojza, kuptoni se deri ku arrin çmenduria e këtij sistemi i cili është bërë me bekimin dhe me organizimin e një force politike e cila garon dhe synon që këto të dhëna ti përdor për të krijuar epërsi elektorale pa drejt duke përfshirë kanosjen, shantazhin e votuesve apo edhe pasën e informacioneve me karakter tepër personal për të përdorur. Ju e dëgjuat dhe deklaratën e presidentit të Republikës. Ishte një deklaratë akoma më e rëndë sepse si duket ai ka informacione për te asaj që ne dim, ku përfshiheshin edhe informacionet karakterit thellësisht personal dhe intim,
për gjyqtar, prokuror, të cilat mund të përdoren edhe për të ushtruar presion në ushtrimin e detyrës tyre. Pra, intimidim edhe njerëzve të drejtësisë. Megjithatë, kur flasim për konsumimin e disa veprave penale, për cilat ju më përmendët edhe me nenet përkatëse, nga ana e institucioneve shtetërore, figura partijake, njerëzve që janë në pushtet, a mund të jetë bërë aksidentalisht? Pra, jo, pa ndërgjegjës se po konsumon një vepër penale? Jo, këto janë bërë me dashje direkte që i themi ne. Pra, të ndërgjegjshëm. Me dëshirë dhe me qëllimin e pamposhtër për të shërbyer partisë deri në fund dhe për të rrahë edhe dëshmor për partinë nëse do të vi nevoja, sepse një njerëz që bën këtë veprim me të vërtetë nuk duhet të jetë normal. Për më tepër që këta kanë krijuar konflikte sociale, kanë krijuar konflikte midis punëdhënësve dhe punëmarrësve, kanë krijuar konflikte mbrenda lagjeve me patronazhistët të cilët janë identifikuar tashmë, ka njerëz që po i kërkojnë. Kjo do të çojë edhe në konflikte përplasje edhe fizike me individ të caktuar. Kjo e bën pasigurt edhe familjen e dikujt që mund të jetë vënë dhe emri edhe nuk e di apo që ka shërbyer realisht për këtë detyrë, pra hap një seri problemesh të cilat ne nuk i kemi të nevojshme për sa kohë kemi atë shumë probleme të tjera, sa me të vërtetë ky do ishte problemi i fundit që ne kishim nevojë në këtë moment. Për më tepër që kjo ul edhe bën pothuajse zero besimin e qytetarëve tek institucionet për rritjen e dhënave. S'ka do të thotë bashkëpunimin e të ardhmen i qytetarëve për dhënat personale do jetë shumë i vështirë dhe për më tepër problemi më i madh është çfarë mund bëhet për ta riparuar këtë gjë. Do dalim edhe taju pjesë, megjithatë dua të mbetem për pak te patronazhisti i famshëm që në fund të fundit nga zinxhiri që ne analizojmë sot dhe aludojmë na rezulton ekzekutor. Pra ekzekutori disa urdhrave që merren nga struktura. Në këtë rast, cila është pesha edhe përgjegjësia penale që nesër mund të bjerë mbi patronazhistin? Patronazhisti nëse është funksionar shtetëror dhe përdor funksionin për të nxjerrë dhëna apo për të marrë këto për të bërë këto veprime, sigurisht që bën shpërdorimin e detyrës i pasa dhe duhet ta arrestohet flagrancë madje nëse provohet, sepse po arrestohen njerëzit për gjëra shumë të vogla, jo për këtë skandal që nuk besoj të ketë një shtet të dytë në botë, as në vendet më të dobta të botës, më skandaloze nuk ka ndodhur kjo gjë. Së dyti, në rastin që... se janë vullnetar, siç deklaron kryeministri, janë studentë të cilët pas mësimeve, pas shkollës, pas punës angazhohen në këtë detyrë. Edhe në këtë rast përsëri bëjnë vepër penale të publikimit të dhënave personale. Bëjnë dhe veprat edhe këtë e kryejnë në bashkëpunim, do të thotë në formën më të rëndë të anës subjektive si i themi ne, sepse ata duan dhe e kryejnë në bashkëpunim me tjerët në kuadër të një grupi të strukturuar, do thoya tamam. Nga ana tjetër mendoj se këta individ mund të kryejnë dhe veprat të tjera që kanë të bëjnë me çënimin edhe të paprekshmërisë banesës, sepse ka raste ku thonë ne çkem ta nxjerrim nga shtëpia filanin, kanë bërë dhe vepra penale të tjera që është diskriminimi. Përdorimi i epiteteve për racore, ka disa raste, dhe sigurisht me zdoj mund bëjnë edhe veprat penale të kanosis në varsit rastit, rast pas rastit, duke qenë se ata shpesh herë, pak të nga mënyrë se si janë shkruajtur, lënd nuk kuptojnë që mundet edhe të përdorin për të bërë kanosje, për të detyruar për dalë, ose për të mos dalë dikush votime, dhe sigurisht kjo nën kupton dhe kryen e disa veprave në fushën e zgjedhjeve që janë vepra të reja, por për zgjedhjet milionit të them diçka te ky televizion për herë të parë se nuk e ka thënë njerëj dhe se ka kap njerëj. Që është? Ne gjithë njerëzit presin që spaku të hetoj zgjedhjet. Se kjo ishte pyetja ime radhës. Në fakt, edhe unë dje e konstatova se zakonisht është ai neni i fundit që shikohet kur ndryshohet ligji dhe spa e shohin. Hyn në fuqi me datë 1 qershor. Kompetenca e spakut. Dhe kompetenca e spakut ka fuqi për të hetuar vetëm dy vepra, korrupsionin aktiv dhe pasiv në zgjedhje, por jo gjithë veprat e tjera zgjedhore që në fakt janë, ato janë më të shpeshta. Çka do të thotë që SPAK-u nuk do i hetoj këto zgjedhje. Mos po më thoni se dosja që shkon në tavolinën e SPAK është e pavlefshme dhe është jashtë kompetencës së saj për të hetuar? Nuk ka asnjë kompetencë që flasim. Ligji që është miratuar në ndryshimin e kodit procedurës penale thotë shprehimisht neni 7 hyn fuqi me datë 1 qershor. Dhe në momentin kur hynë datë fuqi 1 qershor, vepra penale që kanë ndodhur përpara 1 qershorit hetohet sipas ligjit kohës. Çka do të thotë, SPAK-u nuk merret, gjithë njerëzit presin SPAK-un, dje e konstatova. Ky është një skandal i madh normalisht. Ky është një tallje me qytetarët shqiptar që thonë që ne ja kemi dhënë kompetencën SPAK-ut, mund të vënë në dispozicion ligjin ta shikoni vet. Është një skandal i madh dhe madje ky ligj akoma nuk është botuar në fletore zyrtare, më duket. Për më tepër, që ta ekzeksojmë në 1 qershor të vitit 2021. 2021. Po.
Çka do të thotë se kjo është një dosje e pavlefshme ose jashtë kompetencës së SPAK aktualisht? Ka asnjë lidhje që SPAK-u të hetoj për zgjedhjet sot. Për këtë zgjedhje nuk heton dot. Çfarë ndodh mas datës 1 qershor, SPAK-u mund të hetoj. Atëherë çfarë ndodh apo do të jetë një rast homolog me dosjen e Dibrës? Kam frikë hodh nga një ran e drejtësisë tjetër. Prokurorën e vlerësoj realisht, është e zonja, nuk është se i mungon aftësia, shpresoj që mos ta çoj veten në atë pikë dhe i bëj thirrje si qytetar, por edhe si koleg jurist. Që t'i shërbej një kauzë shumë të rëndësishme që është vendi jon, që të ndajmë përfundimisht vendin ton nga një praktikë e mbrapsht e zgjedhjeve ku njerëzit fusin duart tek vota e lirë. Në më thënë, sot, në mënyrë figurative, duhet që ato duart realisht të mos lejohet të futen më. Në këtë pikpamje, SPAK-u ose duhet t'ia përgjigjet çfarë po jeton, nëse po jeton grup strukturuar kriminal, na e thot, por sot me atë emër që i ka vënë nuk ka drejt të hetoj. Pra, është momenti që edhe SPAK të bëjë transparencë, të dihet në duart e cilës drejtësi do të mbetet kjo dosje. Po tani unë se marr vesh çfarë jeton, sepse vepra për cilën ata kanë regjistruar që kanë njoftuar, që është zgjedhje dënave personale, nuk ka drejt fare SPAK-u ta hetoj. Po as zgjedhjet s'ka drejt të hetoj. Kështu që unë nuk e di çfarë po hetoj. E vetme mundësi me kompetencën e sotme heton për grup strukturuar kriminal dhe disa vepra të korrupsionit. Për të korrupsionit zakonshëm, për të korrupsionit zgjedhjeve. Do të presim një reagim nëse do të ketë nga SPAK pas këtij konkluzioni tuaj që nuk besoj se ka qenë i panjohur për antarët e drejtësisë. Ishte një gjë që edhe unë u shokova kur e pash dje, sepse është miratuar kohëve të fundit dhe gjithë njerëzit thanë SPAK-u mori kompetencat, në fakt kur e lexova ishte me të vërtet një dramë, po që është bërë me qëllim. Le të presim, por avokat, unë s'dua të lëj jashtë vëmendjes qytetarët. Ata që në fakt janë drejt për drejt të sënuar në këtë drejtim, supozohet se bëhet fjalë për 910.000 qytetarë të kësaj republike. Ata si mund të veprojnë? A mund të jenë ata në një përballje me ligjin, me shtetin në këtë rast? Si mund të veprojë një qytetar që ndihet i sënuar edhe do të reagojë? Problemi i qytetarëve është të provuarit, pra do duhet presim një hetim nga organet që të provohet që këto dhëna kanë dalë nga shteti. Në momentin kur provohet, shteti do paguaj faturën e dëm shpërblimeve të njerëzve që do bëjnë padit civile, pra mund bëjnë padit civile për shpërblim dëmi. Avokat, a nuk është një indicie prov faktike që ti futesh në këtë databazë dhe gjen emrin, numrin tënd personal, pra a ka qytetari në dorë diçka? Për mua është e provuar që kjo është prodhuar nga Partia Socialiste dhe njerëz, madje eksponentë kësaj partie kanë pranuar, madje kryeministri sfidon hapur duke thënë që ne dimë gjithçka, patronizhistët tonë. Do thonë, nuk i vjen qa turp, sa i s'ka as turp, as gjithë gjanën, po a e, dhe më thënë, nuk ja vlen as ta marim referencë, fare si njëri, zere se nuk existon. Por problemi është shumë i thjeshtë që qytetarët duhet për mendimin tim të bëjnë kallëzime ndaj atyre që kanë nxjerrë dhënat e tyre, ndaj këtyre fuksave të rija, po... Që do të thotë se kallëzimi një qytetari aktualisht rëndon mbi patronazhistin e tij, atë që e ka njohur në database. Edhe mbi patronazhistin dhe mbi atë që e ka organizuar, edhe mbi forcën politike, mbi kujtdo që ata mendojnë që i kanë cënuar. Duhet të bëjnë kallëzime, duhet të jenë vigjilent me bankat, është mirë që të bëjnë një përditësim të dhënave në bank, mundësisht të ndryshojnë disa dhëna që ata kanë sot në bank. Kjo do të thotë se edhe sistemi bankar do të kishte një tronditje në orët e ardhshme. Do kishte, por unë do i sugjeroja që ata të bëjnë një përditësim dhënave dhe të ndryshojnë disa të dhëna një adresë, një gjë që të paktën mos të ngelet identik me ato që janë të publikuara. Për çështje sigurie. Për çështje sigurie. Nga ana tjetër, mendoj se një vëmendje e shtuar duhet të jetë nga dhoma e noterisë. Mendoj se noteret duhet të jenë shumë vigjilent në këtë situatë, edhe pse tashmë bërja e kartave falso të identitetit është shumë e lehtë dhe sigurisht noteret nuk kanë mundësi për ta identifikuar kartën nëse është falsa apo jo. Mjafton që ato shohin, ndoshta duhet mendohet që noterëve tu jepet mundësia që të verifikojnë dhe vërtetësinë elektronike të kartave tona. Pra të kenë një akses për të vërtetuar dokumentet tona të identitetit. Sepse tashmë me dhënat që janë publikuar mund prodhohen karta në mënyrë artizanale që i bëjnë atë falsifikatorë që kapën çdo ditë. Dhe noteri vetëm me një kyçyrë të momentit mjafton më aq dhe normalisht bëhet veprimi. Bëhet veprimi sepse noteri çfarë bën? Se këtu është gjithë kafshëria dhe krimi i madh që e bën shqiptarëve. Noteri punën e parë që bën, fut numrin e identifikimit. Në momentin që futet fund numrin e identifikimit, i del skeda jon. I del skeda jon, edhe normalisht ai vepon me atë bazë, se futet tek gjendja civile. Deri më sot mund të jetë marrë si një provë mirëqen, por sot është një rrezik edhe për noterët. Jo, ne kemi të vërtetuar, noteret duhet bëjnë vëmendje, duhet kenë shumë vëmendje, por nuk mjafton vetëm vëmendja, ndoshta duhet që të jepet mundësia që të kenë mundësinë e
identifikimit të kartës, nëse është e saktë, përmjet pajisjeve që duhet t'i lëshojë shteti. Dhe ndoshta në një tarthme jo shumë të largët, edhe pse nënkupton një kosto më qindra milion euro, të mund të ndryshojnë gjithë numrat personal shqiptarve. Pra duket një kosto i cili do të rëndojë në të gjithë zinxhirin e institucioneve nesër. Qindra milion euro. Avokati ju personalisht sepse do ndryshojnë të gjithë. Të jemi sinqert, unë dhënat e mia pjesa më e madhe janë publike sepse jo kandidime të ndryshme etj. Datlinja dhe atësia po, kanë dalë. Po janë publike deri më këtu. Por numri personal jo nuk kishte dalë dhe karta e identitetit. Do duhet të përballemi, të jemi vigjilent me jetën tonë, por nuk mjafton. Nuk mjafton sepse vigjilenca jo nuk e parandalon krimin dhe nuk e ndalon krimin për të bërë ato që din ta bësh shumë mirë. Avokatu, ju falenderoj për sqarimet e detajuara që na solli sot në studio.